Gresa, sa e gjetë vetën tek pjesa ku e tha shëndriti krejt në fund që në, të në shumicën e rasteve, kur është një pikpytje të tjerët mundohen me shtypa, një pse ndoshta deri dje kanë qenë në shoqëria jotja. Por që ato edhe në fillim nuk u pajtova kur tha shëndriti që nuk vjen deri në qatë pik që mu prish shoqnia, po vjen deri në qatë pik që prishet edhe shoqnia nëse jeni profesionit njëjtë edhe keni shoqni. Vjen se mu më ka ndodhë prej eksperiencës edhe e di shumë mirë që krej shoqe që ka i kom pas të profesionit, ma nuk i kam shoqe. Kështu që ka ndodhë shumë sene, nuk pe thëm që jam perfekte unë vetë, po e di që kanë pas shumë gjelozia, shumë inate, palidhje, që së të palogjekshme. Përka që s'mun ma rrit vetë që ati gujeti. Qashu, të palogjekshme edhe për që ato nuk jam shoqe edhe tash. Për momentin e kam një rreth shumë të ngusht të shoqnis, cilin kam qef me majtë edhe jam shumë e fat që i kam afer vetës. Edhe na e na me fat që t'kena t'u e Gresë. Edhe na të trejnë ato. Përndryshe Gresa, pak orë kanë kalu që e ka pas ditë lindjen edhe t'ja uroj në Ave Live Urime edhe në emision se ja urova kështu prapa kamera. Këtor Gresa urime. Edhe një Faleminderit shumë. Uroat, ti ke pas eksperiencat të tila, si që përmendi edhe Gresa, që në situata të tila e ke vrejt në base ose edhe ke humbë shoqëri për shkak të këtyre gjonave që janë profesionit njëjtë? Nuk muj me thanë që e kom humbë shoqërin për shkak të profesionit, po kom humbë shoqëri, më kanë humbë edhe mu, po për shkak të eksperiencave të ndryshme rrethanave që pikrisht profesioni jon i ka, edhe pikrisht se na artistat jemi shumë delikat, jemi të ndjeshëm, jemi të breqët, edhe qëto janë disa virtyte që të bënë ma njërzor, të bënë ma të thyshëm, edhe ti thehesh ma letë, po nuk është pse e i kom hupë me qëtë përshkak një rolit, ose përshkak një prezentimit që ka të bëj me profesionin si përfaqësisht po folje. Kjo akumulohet po menaj të tjertë, pse urata për mërë, pse veç kjo, pse veç kjo. Po menaj akumulohet të njerë, pa vajsisht që ti se kuptan, po. Asë nuk du me kuptuat, a që unë e kuptoj shumë mirë. Adho, unë e kuptoj te për mirë. Unë e kuptoj shumë mirë. Unë se kuptoj se... Unë e dhe e shotu akumulu. Jo, unë e di me menagju, nëse dikush e shot që po akumulohet, në atë aspekt, unë di me menagju atë pjesë, edhe kam shumë atletë, sepse kam punu me vetën, edhe kam atletë për me përbalu. Kështu që tash që tha dhe Gresa, e kum gushtu shumë rrethin, e di sakt kush që ka pëdëm prej meje, edhe kam ma atletë tash me funksionu, se prioritet gjithkon mas pari është vetja, sepse nëse ti e disrespekton vetën si në shoqni si gjithkon, atëher edhe shoqnia edhe rrethët nuk kanë mundi të knaqën. Edhe nëse s'njet rrethi shoqnia të lumtur me ty, atëher s'ka sens edhe s'ka kuptim kur gjo asë profesioni, asë kur gjo eqë. Edhe unë menoj që kemi arë dirin që t'pik unë për veti, nuk e di për uratën, po besaj edhe për uratën. Kemi arë dirin që t'pik kur dikush në afrohet për me kriju shoqni me neve, na mujna me vrejt që ta është, sa e ka për një me qatë shoqni, edhe sa e ka fake. Shumë e vërtet. Fatkeqësisht, na janë shumë fake që me njëherë vrejhen. Adi nuk mujnë me lujtë eqë. Gjavë në alume me su vrejhi. Nuk mujnë me lujtë eqë. One nuk e di, a është aftësia jo, po one mujnë me vrejt njërin me njëherë kur të ma afrohet, për energjisë, e di sa mundet me dhonë, edhe më ka ndodhë dhe me uratën, për ex-personi, kërë i këmë thonë, nuk është të ma dhonë qëtë energji, këmë ka thonë, ju përse shumë e mirë, o nuk është të ma dhonë qëtë energji, nuk e di pëse dhe, nga ka dojnë qështë. Ani, kjo është aftësi, është aftësi se ju gjithë njërës mujnë me i vrejt njërës të tjerë, për ata dhe lëndohën më ndejnë.